Mirëdita, përshëndetje të nderuar përfaqësues të medias, të dashur bashkëqytetar. Gjatë 24 orëve të fundit kam ndjekur me intensitet zhvillimet në Italinë fqinje dhe rrisjet e shtuara për vendin tonë dhe qytetarët shqiptar në Shqipëri dhe në Itali si rezultat i konstatimit të rasteve të para dhe më pas për hapjes masive të epidemisë së koronavirusit në një nga zonat e Italisë veriut. Gjatë ditës sotme kemi patur disa takime me ekspertët më të rëndësishëm të fushave të smundjeve infektive dhe të studimeve të epidemive, si dhe me ekspertët e Departamentit të Shëndetësisë të Partisë Demokratike dhe një numër profesorësh dhe specialistësh të QSOT-s dhe Universitetit Mjekësor të Tiranës, sekundër disa konsulta me drejtues të Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Europë dhe me ekspert europian dhe amerikan. Ndërkohë kemi ndjekur hap pas hapi zhvillimet në terren, si dhe kemi monitoruar edhe komunikimet, edhe veprimet e kryera apo të pretenduara nga ana autoriteteve. Sot kam për ju disa mesazhe të cilat duhet i përcjell përmes medias, në një moment kur e di që shumë kush prej jush, prindër me fëmijë të vegjël apo me prindër të moshuar në shtëpi, po përjetoni momente pasigurie dhe ndoshta dhe ankthi. Sot është koha të flasin mjekët, të flasin ekspertët dhe specialistët. Të hartohet plani i detajuar i masave konkrete. Ky plan duhet ndahet dhe shpërndahet me qytetarët në mënyrë që qytetarët të informohen për masat që duhet merren. Tu vihet në ndihmë më të rrezikuarve. Duke qenë se infeksioni nuk shfaqet me njëherë, duhet krijuar një mundësi, një regjistër i personave që vinë nga zonat e infektuara dhe të mbahen në mbikëqyrje. Nuk është koha për propagandë, është koha që të flasin mjekët dhe ekspertët. Qeveria dhe institucionet kanë detyrën të veprojnë plotësisht në mbështetje të tyre. Vendi ynë ka mjek dhe ekspert shumë të mirë, ekspert të Zotë, të cilët kanë të gjithë aftësitë dhe përgatitjen e nevojshme për ta menaxhuar këtë situatë nëse ju jepet mbështetja e nevojshme nga institucionet. Prandaj ju bëj thirrje, dashur bashkëqytetar, së parit mos neglizhoni asnjë shenjë gripi, qoftë më të lehtën, dhe së dyti të bashkëpunoni me strukturat shëndetësore, sepse përmes bashkëpunimit me to, do të jetë më e lehtë të menaxhohet situata. Partia Demokratike, me grupin e veçantë punës që ka ngritur, do të vazhdojë të monitorojë situatën hap pas hapi, ditë pas dite dhe orë pas ore. Edhe njëherë, ju kërkoj që larg panikut të mirë informoheni, ndërkohë që i kërkoj autoriteteve të informojnë qytetarët në mënyrë të detajuar, transparente dhe të përgjeshme për masat që duhet merren dhe të lënë mjekët, specialistët dhe ekspertët të flasin. Sot është koha të flasin ata. Partia Demokratike po monitoron situatën në çdo komponentë të saj. Detyra jonë është sot të shërbejmë qytetarëve shqiptarë përmes transparencës dhe përmes çfarëdo lloj ndihme që mund të japin ekspertët e angazhuar pranë Partisë Demokratike, si dhe të bëhemi zëri atyre ekspertëve, mjekëve të fushës, të cilët mund ta kenë të vështirë të shprehen në kushtet e propagandës mbi të vërtetën. Këto janë detyrat tona si opozitë dhe këto detyra po i kryejmë e do t'i kryejmë me përgjegjësi të lartë ndaj qytetarëve që nga momenti i parë i alarmit për mundësinë e epidemisë, duke qenë se tashmë ndodhet shumë pranë vendit tonë dhe në një vend ku kemi një numër shumë të madh qytetarësh. Ju falenderit për mundësinë për këtë komunikim dhe ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit.